edhe një herë keni përshëndetje nga unë, nga kolegë nga stafi dhe si që u kom paralajmëruar në program të sotshëm të mëngjesit, do të rikthehemi për 40 vite prapa. Do të rikthehemi tek ngjarjet dhe demonstratat e vitit 1981, të cilat i u dhanë kthesë zhvillimeve të mëtutjeshme që në fund rezultuan me lirinë e Kosovës dhe me pavarësinë e saj. Dhe gjithë kjo nuk do të mund të ndodhte, këto ditë nuk do të vinin, sikurse të mos kishte, siç e kemi thënë dhe shumë e shumë herë tjera, gjenerata e breze, breza që kur nuk i ndalen përpjekjet e tyre për të ardhur deri këtu ku jemi sot. Edhe me qindra e mira kanë dhënë edhe jetën për këtë që ne gjojmë sot. Jënë ata më meritoret për gjitha këto. Por edhe të tjeret që kanë rezistu gjithmonë, u kanë bo balë sfidave, u kanë bërë balë fortunave, ngjarjeve, më në fund edhe luftës, edhe rezulton në këtë që e kemi sot. Disa protagonist që kanë kalu në për gjitha këto ngjarje, por në veçanti me demonstratat e 30 prillit e 1981 që u zhvillun në komunën tonë në Istog, ashtu si kurse edhe në të gjithë Kosovën, i kemi mysafir sot program mëngjesit. Është vështirë të kthehet njeriu për 40 vite prapa, por të vështira kanë qenë edhe ditët, edhe vujtjet, edhe peripetit që këto personalitete që i kemi këtu sot i kanë kalu në përburgjet, lirisht mund të themi serboslave e jo jugoslave. Kemi këtu pranë meje Fadil Blokën. Fadili është nga Komroga e dinit e qithë. Kemi profesorin Qerim Regjajn, profesori tash më bua shpis këtu të na, saher që kemi ndonjë aktivitet dhe ndonjë ngjarje, profesori nuk heziton dhe i përgjigjet ftesës sonë. Kemi edhe kushën tim, Shefki Shatrin, i cili po ashtu, na është bashkan gjitë sot, edhe falenderoj shumë që ka pranu edhe atë dhe të tjeret që t'jen pjesë jona. Nëse dikush nga ju, ka ndë një pytje konkrete, dhe gjusht në rumë, nëse dikush nga ju, ka ndë një evokim të atyre ngjarjeve, sot do të flasim për 30 prillin e 1981, unë i pashë disa postime aty në njoftimin që e kom bërë që do t'i kem këta mësafirë, më kujtohet si sode, kur kanë darë një sija speciale, dhe më honë kush ma shumë e kush ma pak, to në kanë hongër ka pak, po ja që dikuj gjithmonë i bjen hisë pak me shumë. Unë e mësafirë du me i përshëndet shumë, du me i falenderu që kanë gjithë ku dhe i janë përgjigjë ftesës sonë, që sot të vëkojmë pak ngjarje dhe t'ja u hekim pak pluhurin atyre ngjarjeve të demonstratave të 30 prillit të 1981. Në çdo medium, në çdo portal, në çdo tubim, thuhet në qovë se historia harrohet edhe mund përsëritet. E ne do të provojmë që të mos lejmë që të harrohet. Fadil, kisha fillu me ty në pikat shkurtra, sepse ka edhe shiquës, kemi nga gjithë Kosova, nga gjithë Mërgata, nga gjithë Evropa, që janë duke në ndjekur. Pak një biografi të shkurt, një letër një oftim të shkurt, se kush është Fadil Blokaj? Përshëndetje, stafi i gjyris. Falemderit, falemderit shumë. Falenderoj për mikpritje. Fadil Blokaj është një ishtë student të fakultetit bujësisë. Që të afrën pak, ma ashtu shumë bërë. Student të fakultetit të bujësisë. Ashtu? Që nga viti 81, ka marrë pjesë në për demonstratën të 81-ës, me 11, me 26, me 1 prill dhe më vonë me 30 prill 81-ën. Pas taj kam ndetë të shtëpia, ju marrë me bujësi, ju marrë me pentari, dhe kështu ka vazhdu jeta ime deri tani. Po, a kalujem të përsori Qerim?
Personul e di se ty t'njofin edhe në përmes nëzonsve, edhe në përmes edukimit e generatat nëzonsve, po kemi edhe shikus që edhe mund të mos njofin, pak shkurtimisht pak fjallin. Faktikisht ju përshëndes si staf i Radio Televizionit. Faleminderit shumë. Përgëzoj për një punë madhore që jeni tu e bërë për të mirën e këti vendit, po sa që reshtë komunës tonë. Bashkarisht, gjithmonë, praf. Përshëndes të gjithë bashkadëtarët tanë, gjithandej ka janë kontributit të cilve në vite e vite ka qenë madhore për qlirimin e Kosovës. Po. Sa më përket mu, si person nuk isha me volë, po. Për arsye se jam person paka shumë publik, po. Që njihim komunën e Istogut, jam një veprimtar, dikun rrëth 14 vite që veproj në proceset për qlirim dhe shtetëndërtim të Kosovës. Prandaj, koha do të tregoj po. Se cilin veç e veç kush është. Po. Kalojmë te një gërnaqa. Gjëzgërnaqi pa se zesë. Jo, ma pak se gjyzi e gërnaqë, se ma shumë përrim këtu, se jashtë. Palevizim, Shëfke Shatri. Përshëndetje Radio Fontanës, përshëndetje Basazes, përshëndetje ndë gjus të Radio Fontanës. Mirë se erdhe. Jem Shëfke Shatri për i të mucit. Jem, nuk po du më rritësina këtu, po jem si pjesë marzë. Nër plafë dhe si organizatori, dhe më stavë të aditi të dhe ne bashkë me rrethin, me njerëzit që jem konë gjithë. Në ditë të 30 prillit, ditë e ajte, po sotë ditë e pramte. A shëshi, për po, pak qëfar koincidence. Po sotë ditë e pramte, ditë ka qënë ditë e ajte, zilë në si ditë me qëllim. Po sigur, përshkak edhe tregut edhe. Tregut edhe përshkak, asi që ka pas shumë pjesë mas atë ditë një stok, shumë, kështu që masa nena, tani kanë fillu ato veprime tjera, mi seleksionu njerëzit, mi asish, mi denu, mi persekutu. Po inspirimi i kretë këty në demonstratave ka qenë prej, ka fillu para demonstratave në nëtë marë, si do atë me burgosit, me që bëshin me grupin në atëm të moqit, e rran grupe tjera pas në përkretë Kosovë që i dimë që jënë dënu. Kështu që tani ka fillu demonstratave të rëtënitës, edhe istogu e ka nëmë pak me qitë qërshim një torte, Ta na herët, ta na herët na. Fadil. Mirë. Por ditë pa arrushme, të falenderoj shumë sepse po është si në arrest sepse në atë kohë do sot i kanë njerëzit 14 vjet që kanë lindur. Po njerëzit që kanë lindur natën 1999 do as nuk e dinë që ka pas dashur demonstratën e shtov. Kjo ka qenë ndoshta mirë, pak më tepër për institucionin përgjithësi më kanë organizuar, po fatbarësisht e kemë Radio Fontanën që si që të cekë edhe ti pluhnin e kretë kësaj bide të pakten ka i herë po të derku e po me ki vullnetin për me fshinje dhe mi kujtu mi fresku pak të gjohë. Ja u kemi obligim, edhe gjeneratav, po ja u kemi obligim sepse duke organizu gjona tila profesor në një farëforme, ja u shpërblejm edhe atyne që kanë kontribu. Për shembull ata njerëz që kanë dhënë gjithçka prej vetvetes, kur të shes si dikush po merret me ta thot nuk më paska shku kot. Do mund pas na bë diçka, sepse e ka vleftën e vet. Fillon njëri më dyshul vetveten thot ku jam kon më unë asha ka jam kon unë që soj da. Pas gjitha këtyre vujtë këtyre sot e gëzojmë lirin. Është liri i kemi u të qelën për me punon. Unë besoj që edhe ju jeni të kënaqshëm. Jemi, po, jemi të kënaqshëm. Me shumë. Po, shëfke, me qenë se ki mikrofonin edhe të shpëtëzojmë rastin, apë në kthehesh pak, a donë të 30 prilli mu nëllë, a donë edhe në i dotë se thamë atje me marse, me prille, me ato, edhe për para 30 prilli të istogu i ka bon do ka pak do aktivitete. Qa me ndonë ti, profesor, për shemull, na do të diskutojmë kështu permanent. Do të përpiqemi të shpallojmë në një farë mënyrë e gjithë atë që është që ka ndodhë dhe që është kontribu për në ardhë dhe të demonstratat e vitit 81. Do të
Do t'i rekapitulojmë pak. Do t'i rekapitulojmë. Po. A shëfkeja, dënë më na evoku po, pak. Ishte, po, basizec, ishte... A ke qenë djeni për para, shka do t'ndodhë me... Ishte viti 81, do t'i krejt Kosova u desh të flokë. Ishte krejt Kosova u kone alakat, me do... Po. Falë Universitetit Prishtinë, studentat, se... Ishte vedia, ishte ngritur që nasi kombe sheshim, u shiki që ishim drejt shkomtarizimit që jemi bindu që peja se kohë, sikur mështë kishim ndohë dhe mështë ratët të të njëtë, se me vazhdu ma të rendim ato, do ashta jemi bindu që... Ku me ditë që a kishë ndohë? 80% dhe Serbisht kishim... Ku me ditë që a kishë ndohë? Po për zotë. Po. Po do thotë njerëzit kam sakrifiku shumë, nuk është vullneti i krejve, do thotë, në atë kohë ka pas njerë që jënë denu, ju ka denu fëmija, pa djeni të prindit, ju ka mor pjesë demonstrata, ka mor pjesë ato, do thotë prindit nuk o konë që asiknosu, se i ka ditë konsekuencat, po si do qoftë rinia ka qenë shumë në nivel revolucionon atë kohë. Po, jënë përgjishë. Po, kështu që në krejtë Kosovën ka pas demonstrata, ka pas ashtu, po i stuku rikës i qitë, Serbet kanë qenë shumë të organizuar në stokë, struktura vullheqe atëherë të stokë, që është edhe premtime, të lojshme që ka ndohë që të kumë për në stokë nuk do ndohë, se i stokë jemi vani majtë që jetë, jemi asishtë. Po e fatë me sishtë lirinin që ka posë i stokë atëherë, do thotë e ledhi... Nuk dunë që ashtu prognoza! Dohet, në avishin lojmet, në avishin informacionet që i stoku, kralev ka mëndo demonstrata, po një stoku... Qashtu? Kështu që, periz Prishtine, njerëzit që kanë morë pjesë atje të Prishtinë, nuk e konë atë konë Prishtinë, s'ko morë pjesë demonstrata të Prishtinë, se konë që janë i konsumë në gjëra, po asë në kooperativë, po vishin, silëshin informacione, silëshin... vullnet për që edhe një stokë më organizu në diska, shtu që është organizu dhe një stokë ka orë dhe erit e 30 prilli një vitin 1981 dite e ehtë. Po, përsuri qërim, qka do më ne evoku pak? Me gjithë që jenë pytje 20 vite? Demonstratave të vitit 1981 ju kanë parafri shumë në gjarje tragjike, në gjarit e cilat jenë mbjellor në shpirtin e popullit tonë. Duhet të përkujtojme këtë rast pa drejtësit në vazhdimësi që jenë bo popullit shqiptarë, popullit ma të vjetër në Balkan. Do të thotë konferenca, Kongresi i Berlinit, konferenca e Shenë Stefanit, konferenca e Londres, jenë konferenca famkëqia të cilat popullit shqiptarë, do të thotë, i përcaktuan fatin ma ogurzi të mundshëm nga faktoret ndërkombëtare. Që e mërë përsharë? Duke e ndarë popullin tonë në 6 pjesë dhe këto ngjarje tragjike do të thëtë jenë mbjellur në shpirtin e popullit dhe harresa nuk ka egzistu të populli dhe është përcjellur brez pas brezi. Dhe duke u përcjellur si e tillë ajo kujtes e tresht, ato fakte tragjike, faktikisht nga gjiri popullit, ka ndalë bi e bijat këti populli që në rrethana dhe kushtet të caktume i kanë kundërshtuar këto padrejtësi. Shpesh her me pen, e shpesher edhe me pushkë. Është menduar në luftën e dytë botërore që fati i shqiptarëve të mbetur në ish mbretërinë Jugoslave të asaj kohë që në një mënyrë do të zgjidhej, sepse edhe ashtu ishte problemu në konferencat e avnuit të asaj kohë. Por, faktikisht, për kunder që unë bajtë konferenca e Bujanit në vitin 1943-44, ku shqiptarët dhe elita udhëheqëse e Kosovës u deklaruar që pas luftës do të bashkohet
me vullnetin e saj, me shtetin am, pra me Shqipërin, ajo nuk ndulli. Pikërisht, pas shkëlimit e luftës së dytë botërore, është njohur vendosja e administrimit ushtarak në vitin 1945 me 8 shkurt, ku gjatë kësaj periudhe kohore, do të thotë në Kosovë janë vrarë rreth 50.000 shqiptarë. Ky fakt tragjik ka prekur pothuajse një pjesë të mirë të popullatës dhe në këtë popullat është ngritur dhe të dija se në një shtet të këtil që përdor shparosjen nuk mund të jetohet më. Po ashtu dijet që janë edhe elaboratet e Vasa Qubrilovicit dhe Qubrilovicve të tjerë, të cilet kanë bën përpjekje që mes projekteve të tyre antishqiptare, popullin shqiptar ta azgjësojnë nga trevat e tyre. Mandej, ndodh jo rastësisht marrveshtja gentleman në mes të Jugoslavis, pra ish Jugoslavis e Titos dhe Turqis për debimin e shqiptarve, për largimin e shqiptarve nga trojet e veta dhe vendosin e tyre në Turqi. Janë të njohura ato vasikat e... Po, vasikat, po. E asaj kuve. Mandej nuk duhet harruar aksionin e armëve që Aleksandar Rankovic, si ministër i punëve të brendshme të asaj kuve, kishte instaluar në Kosovë. Do të thotë gjatë atje aksioni pankeq, do të thotë u maltretuan qindra e mira familje për armë, shpesh herë që nuk i kishin, do të thotë u burgos dhe u vra ajka me mire kumbit tonë, dhe si pas informatave do të thotë kemi rrëth 180 të mbytur me tortura në burgje Jugoslave të asaj kuve. Dhe pikërisht për këte do të themeluhen organizata politike të cilat grupojnë advetar nga të gjitha trevat shqiptare për t'i dalë zët këti zulumi që behej nga kreatura e ashtu quajtur Jugoslavi. Duhet përmendur në këtë rast e ndesheja, duhet përmendur grupi i Adem Demaqit, duhet përmendur grupi i Metosh Krasniqit, Ramadan Shales dhe grupet e tjera, Omeleket e të tjera, të cilat e sfiduan në regjimin Jugoslav për gjithë ato krime monstruoze që bënte në vazhdimësi kundër popullatës shqiptare që jetonte në trujet e veta në Jugoslavi. Nuk duhet harruar në këtë rast se një kontribut shumë të shquar në atë periudhë kohore, sidomos në vitet e 80-ta, ka pa edhe grupi i Jusuf Gervalës, një grupim shumë i madh politik, i cili Jugoslavin titiste të asaj kohë e sfidoj dhe faktikisht e delegjitimoj para opinionit ndërkombëtar për mes shkrimeve të ndryshme. Burgosit drakonjave që ndodhen në atë periudhë kohore, do të thëtë Jugoslavin e paraqesin si një burg të popullit shqiptar, sepse pothuajse në të gjitha burgjet e Jugoslavis kishte ma shumë shqiptar se nga gjithë popu i tjetë burgosën. Kështu që radhë pas radhës filloj të grumbullohej një vetëdije për të qliruar dhe aja do të shpërthej me demonstratat e vitit 1968, cilat, kur të ndodhen ato
është një tranditje për Evropën, se një gjatë e këtijel, Evropa nuk e kishte pritur. Kishin ndodhë edhe demonstratat e solidarnostit në Poloni, në atë periud kohore, po ato ishin protesta të sindikatave, ndërsa demonstratat e vitit 1968 ishin demonstrata të cilat kërkonin që Kosovës t'i njëhet e drejta për Republik të barabart në Federatën ish Jugoslave. Kështu hap pas hapi është arritur deri në vitin 1981 dhe për këtë do t'ja japë fjallën Fadilit ma tepër e unë do t'kyqem ma vonë. Po, mirë, ne kohë pas kohë jemi duke përcjellë edhe sekvenca nga ngjarjet e vitit 1981, edhe është interesant që aty filloi të dalë në sipërfaqe edhe nacionalizmi serb, si kundërreagim ndaj demonstratave të vitit 1981. Dhe më thonë reagime dhe kundërreagime. Dyqysh o konë kriju një farë përshtypje, se di sa dhe ju pajtuhni, fatkeqësisht po e them që populli shqiptar nga dhuna dhe represioni vazhdueshëm që ushtrohej mbi te sistematikisht dhe në forma më të ndryshmet, dyqysh filloi populli shqiptar me kriju një bindje që Serbia është e pathyeshme. Edhe viti 81 e thej mitin që Serbia është e pathyeshme. Edhe nga viti 1981 tutje gati si komplet populli shqiptar u distancu edhe doli edhe publikisht edhe me dur thot edhe ju kundërshtu, ju kundërvu asaj superfuqie edhe erdhëm pastaj dete lufta 99 sesen. Fadir pënallëm pak të 30 prilli. Përsori elaborojnë pikpamje historike, beri shumë mirë, nëllëm e pak të 30 prilli. Inspirimi e për 30 prillin edhe në gjare tjera e tjera, është nga moshë 7 vjeqare. Kur unë e isha 7 vjet, ishte e 68-ta. Po. Edhe në fshatin tim, familja ime organizaj me kushëri e me fshat e me profesora 500 vjetorin e vdekje Skënderbeut për vjetorin. Aty filloj inspirimi im nga jo mosh e më tutje unë jëm inspiru me ngjarjet ndryshme me vujtjet poplit ton, me padrejtësijat poplit ton, kështu se në 81 mreu kulmi i të gjitha dzezave që ne krijoj Serbia. Në të kohë, atëhere, në gjarët e të dhe njëtës e fillun të porzën e të këqijave që ja u krijoj poplit tim, edhe e morë të porzën shteti Jugoslavis, Serbia, kështu që me u dashtë ko shumë e gjatë që popli ynë të del nga këthetrat e Serbis. Në gjarët e 30 prillit, mas shumë ngjarjeve të asaj kohë, të ati vitrin, edhe me familjarët e mi, teta, nona, dhejtë, kemi qenë të organizu, edhe e kemi shprenda lajmin për të mastrata hajde të të dhe të njëtës me 30 prill. Qeshtu? Qërë sa mirë? Ja, qëka është. Kjeli befasije këndshme. Qa po thotë që tu shërki, qa po lezën shme? 14 vjetori demonstratë të 81-tës. Falemderit. Shpo dija sunë që ta shpeshon. Kushtë do që e ka bë falemderit. Me nga fruti, Ermoli, këtë torte për në safirët dhe në përkujtim të ngjarjeve të vitit 1980. Falemderit për tina shumë. Dhurat shumë e mirë. Shumë falemderit. E ka simboliken shumë të modhe. Shumë do më thonë për ne. Falemderit. Me gafrut Ermal, falemderit shumë, për jetë dësheja që kinismi i ga babës pak.
Sigurisht. Pak, shumë pak, po... Molla pik nërmull, zesh kanë të në gjithë mund. Mirë, vazhdojmë. Kështu që organizimin u bo edhe qëtën fjallën në për istokën, së të mësë shkollën, në dzonësat e shkollës. Po. Na i kishim tëtë. Edhe me kushërit aty me... Edhe qëtëm një fjallë që tëtën dhe të kjetë dasën, ose demonstrata, po thojnë kështu. Se nuk deshim... Po u thërshin dasën, që ashtu. Po, po thojnë kështu. Po. Kështu që e mërë Jehunën, e mërë si popullë ishtë i gatshëm, veç me rezë. Edhe me këtë fjallë u mobilizum shkolla, në dzonësat, popullin e për gjitha fshatrave edhe e caktum të ishte e ejte ditreku që sa ma shumë të morin pjesë dhe dhe në mes të orarit të para ditës dhe të mas ditës në dzonësat kur mund të të bohen. Atëhere jemi ardhë në istok një djallë të agjestim e morën policia në qendër të istokot. E uzurpun, unë me migjen të Nazifin, shkum dhe jam gjithëm aty në dy policëve dhe i largum dhe nëzur, edhe të rjekim djallin e agjes Fareun. Atëhere mosa që në vrejti në u bashkan gjithë në rinia, në dzonësat, kështu që aty u grumbullu dhe filloj grumbullimi që mund më thonë që prej shkolle dhe kemi qenë dikun 4-5.000 vetë. Nashta, ma pa. Ama mu më ka zohë shumë atët edhe jem konë shumë i knaqën për atë. Nështë ta se ki prit ashtu. Edhe se kom prit edhe vullneti gjithë dhe o konë me vezë. Me vezë. Në dalë këtë dalë. Edhe s'ke mujtë ma minalë se ka dalë dikur edhe prej kontrole se vullneti ka qenë shumë i madhë. A kishte forca serbe këtu, po më nëjë policia lokale, kishte, apo... Kishte agente të udhëve së të cilët i shumë me të në fotografu. Mirë për nga vepreshëm, na nuk kishëm frikë, nuk kishëm asë që më nëshëm. Nuk që kepesh ajo. Nuk që kepesh, ne kishëm qëllimin të realizuar të venimës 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 Rasim Blokaj është personi që i pare ka hudh të bakun me ushqim, e që kur nuk u përmen, dhe kur s'ka dole as vetë në skemë, më thonë, unë jëmë aj, ka ndole disa tjerë dhe kanë, ama këta që i përmen e këta e din kush është Rasim Blokaj, dhe kur e ka qëmë. Rasim Blokaj është i Lugav, po? Rasim Blokaj është i Lugavësit Begë, i Lugav, vlavit Beqir Blokës, Ibrahim Blokës, e këtyre. Kështu që aty ka fillu demonstrata, aty jenë bashkan gjitë, në është edhe një studente, ma onë është aty, edhe ajo të në ka gjitë. Ta bo. Edhe jenë bashkan gjitë tonë, edhe kemi kanë mëzbritë poshtë aty, të në është ka orë bali lojqë, edhe ka vazhdu kështu demonstrata të rëdhenitës. Mirë po istogu jemi ata që e kemi njësë. Edhe atje. Atje, edhe të mëronë që jemi në istogë që e kemi njësë. Kështu që kontributin të unë jemi mënu, e kemi dhonë sa kemi mujtë, në gjarët kanë rrjetë që shkanë rrjetë, pasurjet i kemi pas taj, me shkodhe, me punësim, me në gjarët trona, ma trona, vlamë në Shefkevët, haki shatin, e mëtën ushtarë. Oh. Pse? Pse ishte Shefkevët, ishte i burgosën të të njëtës, ishte Gjafer Shatri, ishte
tjerë e tjerë. Po. E që janë morë me këtë punë, kështu që kemë pas pasoja pasanë e. Unë kam qenë në burgun e Ljubljans. Po, deshta me dalë këtu, kemi këtu një dosje që në bazë këtyre akta kuzave që une ndërkohë arrita t'i lexoj, është su dikta që është jenë gjallë sot farë terrorizmi keni bonë atë ku. Në mesin e tyre Fadil, pash këtu dhe emrin tua, ju me pastaj jeni burgos. Po. Kur ka ndodhë burgos? Me dy ma jem burgos, jem une me 30. Po, me herë mas 30. Po, me 30 prill, një dy natë kam ik, s'kam dasht me randë dorë, edhe kam shku të një halë e imja nuq. Sofia, Halla Sofi, e kom nejtë aty një natë, dy natë, edhe ka arë babat nesër me më ka marë, ka thënë duhet me u lajmëruar në polici, se nuk banë. Edhe kam shku, une, Losha, 20 vjeqarë, kam qenë student fakultetin në bujqësis në vitin e dytë. Ta arrestun? Arrestun, denun, edhe në stakë ka ardhë një e prorë i udbes atëre. Po? Edhe më ka të regu, Fadil i lajmërum në Federatë Jugoslavisë, organizatori demonstratave të Stogut. Kimu denu mas pakti 5 vite. Të lësë si kur personin që e hjek setën dhe më të regu, krejtë që a ke bënda që më pështu maljet. Dhe më mësë më të reje. Po, dhe, po. Edhe ashtu më ka dalë, 5 vjetë jem denu. E pas ka pa dita, të më kone për ga ditë. U gjukove në pej? U gjukove në pej, me Shefkevën, me Idres Blakën, Smalurgoven, Migjen tim Nazifin, Hysnije Blakaj, 3 vjetë dhe në, une 5 vjetë, Shefkevë 5 vjetë, kështu që na morën të në shenacion. Pej, i majtëm 6 mujtë, dolem gjëgju dhe në, nga 5 vite me Shefkevën, edhe në qënë me një me makinë të policisë deri në Prishtinë, në Prishtinë aty në dhanë dë bukë që në dhanë këta në pej, ka i pjesë bukë edhe ka një pashtetë, e halë nga më qështu me durët lijën dhe me Shefkim, në qëtën të dodyrë, në zdeshen edhe në kontrolun diska ekstra, edhe në hypen në autobus, diku një mikon 20 shqiptarë në autobus, edhe një 30 policë slovenë, me do kapuqa me matlesht. Ma nërish paka. Edhe ju shkrujken në kra milica. Kështu që unë se kisha një atë fjallore në slomerve. I ri isha, se kisha një, edhe u frigohet, e thash ku pët, na pas ka morë Rusia, pra nera shtu. Edhe, në autobus jemi hip mu, edhe Shefkim, në kanë lidhë dorën për dorë, edhe me tjetër në dorë, kom qenë i lidhën për autobusi, për lesë, një 30 janë konë autobus me pancer të përgaditën mirë edhe këtë dorë më kanë shtangu bukur fërt dheri se i thash një e prori me yllë si ishtë sa për në bërme maske këtë pak se për më dhem maljëra i dorën maljëra i më shalë me nëzirë po slivrit shalë kemi shku në Beograd në CZ aty kemi hongër buk që nga kështë ndonë pejës. Se vëllë një zatë fora. Po, Prishtina nga kështë ndonë prapë, diska që ashtë të me, ka një pashtetë e ka diska, me Shefkim në herë, malë që këtë dorën këmu, herë unë atina, e kemi qelë ato pashtetë, dhe kemi ngronë atë, peja tytë nga kanë qunë në Sloveni, në oran njëtë nocë kemi më rrinë Sloveni, të ljodhën, të raskapitën, aty nga kanë shpërënda, 7 vetë nga kanë lënë në burgun e Ljubljans. Shefkim në kishin pashun Maribor, edhe një mujdet nuk kemi dit se si jemi të gjithate. Kemi ndu që jemi të gjithë. Jo, u 7 vet i shesha, se për drejtore të dhëmës, i shesha të shetit gjithë mund njëjtët shqiptarë. E disha si jemi qëta 7, po thesha nështë anë tjetën pjesë të burgut, o Shefkim, po tjerë, dzënë qeta, po nuk i shesha, po dhe nuk i desha. Mas një kohë e ndëgjova nga familje që Shefkevë është në Maribor, dzunë që jeta është aty, dzunëni,
edhe disa tjerë kanë qenë deçanit, se unë edhe në burgun e Pejs, kur kom ra, 81-ën aty kom gjetë shumë, shumë djem deçanit edhe shumë të fort. Na zakonisht ja u kushtuim ka pak edhe dëgjusve. Programi bëhet më interaktiv për sërë. Përshëndetje Bacizeqi, përshëndes mysafir dhe pata një pyetje për ta, pas demonstratave a kanë marrë pjesë në luftë këta burra? Faktikisht, kuj bëja bë pyetje mu? Ja, janë përgjithsi. Janë faktikisht, na luftë jemi kanë të gjithë. Po. Baba em, për shembull, ka bëjt material, ka qu për drenicë, e mushke kamionin me mallë. E mbledhshim në përfshat edhe e dërgojshim në kërnina e përpjet. Edhe u dashke dikush më shku për para me për cilë, a ko për litë, sa s'ka. Babën tem e morën edhe me më shku në nën të rezë, në gura kosë dikun ka qenë një qender. Po, konë Tushgjega ka qenë. Tushgjega edhe ashtu? Me morë ata, policia e morën me dhunë, me kamion, e me morë atë mallin pej asaj shoqate, Nën Terez, edhe i morën edhe në policitë në shë i majten. Kështu që mas disa dite në babaje, u që edhe kardonin e kamionit, e që mëntaj, e qitin tokë. Po? Kështu që kur dvinë policia, është defekt, nuk mu i mardhë, se zdo i kemë shku. Po? Qa dhënë, me dhënë të meshë. Me dhënë, normal. Jo, vetëm babën të po i morën aty, edhe 4 vetë në fshatin të, miso blakën, e mërën sadikën, e mërën edhe në disa tjerë që aty shka ishë, po, që kishim kamiona. Kështu që i bëm defekt kamionat, se nuk ishë të tidë. Po. Ne kemi regjistru kamionin, baba im një vetë, edhe në pesë ka mujtë në shku, i ka dalë regjistrimi. Po. Se nuk lejojshën... Për shëndetje gjithë dhe posa qërështë faldit blakësë. Është i madh dhe ju uroj shëndet, po thot Ron Berisha. Përshëndetje Bacizeqi, përshëndes mysafirt, dhe një përshëndetje, po thot kështu, përshëndetje për RTV Fontanën, juve i nderuar i drejtor, stafin, mysafirt studio, e në veçantije përshëndes profesorin i nderuar Qerim Regjaj, aktivistin e shumë kauzave drejt shtetë ndërtimit Kosovës, demonstratat dhe protestat aso kuhë konsideroheshin ilegale, për synimin e vetëm i profesorit Qerim si një nga organizatorët kryesor bashkë me vëllezërit dhe kushërit e tij ishte Kosova, te konsiderohej republikë, pavarësisht rrethonave të krijuara si rezultat i organizimit të kësaj demonstrate, profi Qerim larguohet nga puna, por që kjo gjë nuk e ndaloi asnjëherë në luftë dhe se punuari për çështën kombëtare dhe për shtetë ndërtimin e Kosovës. Përshëndetje dhe ju, ju uroj një pasdite të mbarë, po na thot Hëna o Regjaj. Shëfke, kaluem të Shëfkeu pak. Qështë dënë ti më kalu në përqetose, se cili e ka këndvështrimin e vetë, se cili e ka... Më the pare që policia slovene fillimisht ka qenë shumë e ashpër me juve, tu më ndu që ka të bëj ku me ditë... E, mirë po ma vonë, the, kure ponë, që jemi studenta, që edhe na jemi të emancipume, të shkollume, ndryshoj pak ai qëndrimi tyne. Qësh ne përshkruun këto shëfke pak? Po, në përbërgjithësi, në atë ku u paracit ke që shqiptarët kanë gjithë të drejtet, kanë gjithë shkarë, në Kosovë jetohet mas miri, në Kosovë kanë shkolla, kanë universitete, kanë që do të jetë ashtë Kosovë, qyrëve e shpërndajshin dhe të fjallar për kretë Jugoslavi, kështu që atë nasit burgosë pastaj me transferimin tonë Sloveni, policia Sloveni ishte shumë agresive, shumë e indinjume neve, sepse e kishtë informacion që ta dhja njerës terrorista qështë kanë përdojnë tonë kohën pasa nëjna. Por kësha pas shef ma shumë, ba se zesë mu këthy, për 30 prillin, për Istogun, po, për prillin. Po, për prillin e Istogut. Pekresht, kjo është edhe qëllimi po, pse jemi. Po, për prillin e Istogut, ka qenë një vullnet shumë i madh i rinis, që dohet, është e pa mundë që unë me majtë në men njerës, me majtë men emna njerës që kanë pas vullnetin. Dohet që u takojshim rrugës, para se me ndohet dëmastrata, po, ka qenë Mesin Gjoci, ka qenë...
Mehmet Selmona, e kanë qenë, do të për këta të kovrogës, mështë i përmenë, se gjithë kush ishin të shtrim në përkatunë, do të kretu shpërndaj ke që i stogut i shkoj ftyra, më që shme thonë me një fjallë, se me të mësi kraleva, pa demonstrata, gjithë ku në bon, për në thrasin për tjera vene që i stogu është kraleva, është që shtu, edhe kështu që vullneti i rinive, dhe shumë, nuk moj mi përmen tonë ata njerës, tonë ata që i kanë pas vullnetin, që i kanë shpërnda gojëm gojë, se nuk ka pas shpërndamja afisha po trakte, po shkrime që një stogu do të kjetë demonstrata me 30 prill. Qësh e shku doth një stogu? Jo, ba që zesu këpë qenë i punësum, kooperativ. Po të vetë Abdullah Shatri. Abdullah Shatri këpë qenë i punësum. I ke dohë apungat edhe i shku dohë në sogë nga këtu. Abdullah thuj e toksin, thuj e këmë pagu për Gjurakovësit. Edhe në Gjurakovës atë dit i këmë pagu këtë taksista që në konë në atë kohë. Këtë atë dit i kam pas të pagu me për i me, me bajt njerës sa të munën me shku një stogë. Me që njerës një stogë. Kush është taksist jasoj kohë që e manë menë pak me siguri, duhet mi u kujtu. Duhet mi u kujtu, edhe për që kom qenë që i punësume dhe jem koni iftum të drejtori, atëherë shumë ka qenë malazes që ti shatër rrihur, pasë që si një familje shatër e parashishin pak që mundët shëfkjo më smenajtu, se jem koni dhe pak si djali lasdrum, mosh 19 veqare i punësume, edhe kështu që edhe a ditë do të komë organizu njerës dhe për i stogut, për i Gjarkovcit me bajt njerës sa ma shumë, si mu mledhë sa ma shumë një stak. A kemi nëjë telefonot, regjia? Qërë nëse kemi, se po anë kohën që s'po mu e morin lidin, për shëndetje për gjithë dhe gjusit, edhe për mësafirët në studio për në thotë vlaznim, Ramadoni. Kemi, unë ty në për shëndetjeve do të ujiki. Qëka konë me e keqë, tani, pas demonstratave, do thot metodat e Jugoslavis, metod... A dhe pas kemi telefonot, a përna falë shëtë ki. Alo, për shëndetje. Alo. Për shëndetje. Për shëndetje. Për shëndetje, për shëndetje. Edhe juve për shëndetje. Muja prej Gjermonie. Muja prej Gjermonie. Po, i për shëndetje. Gjitha aty edhe mësafirë që kinë studia. Falemderit shumë. Edhe i një personalisht shëf që shosin e një fort mirë. Jemi rritu me ta në përbjeshk. Edhe kom respekt për ta dhe pësë është gjenerat me vjetër se unë. Sko lidhje. E kom atë rritin me ta në përbjeshk dhe përdu mi cek ato tërturat e ato që i ka bo. Ta mënë jonë me venë që ka qenë një djallë i ka litur që asë i suaj. Do më thonë në përbjeshka i ka qenë i ka litur, në ka pru shumë libra, në ka pru shumë sene, në ka pru në përbjesh, do më thonë që u lidhësën edhe me demonstrata edhe me kësu sene. Literaturë, do më thonë. Që sot është i përmenë. Po. A kina i pyrë që konkret? Mjë morë shumë ku. Faleminderit. Po, përduhë mi përshëndet dhe kalohë që një ditë mirë. Gjithat mirat, kem telefonotën tjetër dhe i kshalut dhe gjusit nëse kanë do një pytje, kështu konkret, alo përshëndetje. Alo. Alo përshëndetje. Përshëndetje. Da imrojnë nga Gjermënia, lëtë shafeni këtu së lip blaka, i kemi forë disa herë, ndo është ta kujtohëm bëtë të zetë. Po. I përshëndet shumë mësafirët. Për ndryshë të rëgojë të thuj Fadilit edhe shatëri, zotër shatëri që njëfëm shumë njërë, por Vlavi Hasan Gjahë, të ju thirë i këtu. Vlavi Hasan Gjahë, shumë koreshë që mi përshëndet shumë, sepse kam qenë vetë pjesë marës në atë kohë të telë të njëtën. Po? Edhe i di situatën prej minutit parë si ka fillu demonstrata në qenë dhe një stokë, se unë kam qenë gjimnazë vitin e dytë në atë kohë. Nëse më lejohet shkurt, një rëzëmit shkurt, se për e shofë si në gjarën si kanë rrjetë paka shumë, ende nuk është elebëru. Po. Nëse me për mundësi një minutë dy, atëhere, une shkurt shpejt dhëta elebëruj në të mundësin time. Hajde, shkurt të shpejt, lutëm. Shumë falëndirit. Une kam qenë vitin e dytë, edhe kam pasë mbroj që më kujtohet në Zilëthaqi, e kom pasë profesor së televizor që në kom pasë për desar klase, edhe kom marë leje,
jam dalë në qendër. Kur kam dalë në qendër, jam taku në familjen Plakaj, Fadilin, Bashkimin, Hysnien, Aiden edhe gjithë familjen Plakaj. Edhe më kanë thonë kështu, kush a jemi neve? Ju kom thonë po. Aty kanë fillu të bimet, kemi një ka tregu, pipi shumë shkurt. Jenë bashku dhe mëstru shumë, kemi dalë prapë në qendër. Kemi etë drejt rrugës me shku ka pompa në mandej. Aty, une kam qenë kamet, si dikon shumë njerë, edhe kamet në fund. Në fund, kam pa salivisoqin kutistarin tim. Kam pa qërimi, me sa më kujtohet, qërim regja. Smail Rugova, Idris Plaka, Esat Dreshaj, edhe ka qenë profesorat po flatë, mësja hupin edhe aty në mundin. Po. Edhe ka qenë Qazim Hakaj. Edhe një profesor ka qenë i të mocit, Halita, në bjemën nuk më kujtohet. Edhe Arif Halitaj! Mësët buk falisht servisoqi. Salisët e oti këtu thëmë po. Se lutëm thët, hyrë mrana thët se edhe jashërshirën edhe t'i dhunë. Edhe kemi esë nga shkolla, në donë pashku të bankë, aty kanë që të flamuj. Edhe kanë gritë që unë ka meta, një ka mesi, i kanë gritë disa një ty veta. Mësa i me informu këtu, flamurin e ka zbrit, e ka thy, Riz Dëqire, që është këtu me mu, në shpesë, misetaj me të në dytë shatën, a i ka qëtë filoris, por sa që më dalë e ejtë e ka qenë rëtit, edhe ka, e ka thy një flamurin, e ka thy një Jugoslavis, edhe një komtar. Kush është kë? Kush është kë? Idris, kë e përmënej, Riza Dëqiraj. Riza Dëqiraj. Kë më thotë si, ka qenë i rifët, më kanë kapë, më kanë gjujtë nërtë, edhe kanë kapë flamurin e jënë thy të flamurin. Edhe, pasi që jënë thy flamurin, kemi jetë edhe kemi shku ka shkolla poshtë. Nonën e gjallë ka qenë i profesor se s'duhet e endër t'i gjallë, edhe nuk do që përmen emërin, edhe kemi drejt me shku ka shkolla e vjetë nërtë edhe nga ona policisë. Kër kemi shku atje, një tur me madhe, një thia speciale, ka ndalë për një komunë, edhe në ka bloku. Së parët kanë qenë familja Blakaj, gjitha të vajzat kanë qenë me vesh komtare. Edhe aty e di që më kujtojt i Bish Blakaj, edhe Sylma Ksuti, disa thëshin shkojmë nalë, disa poshtë. Edhe aty kër në ka bloku, e di që Aidja, mësa kuptojnë Aidja Blakaj, familjet së fatilit, ju thot qitë një edhe por një fjallë, se nuk dhe ta përmen, qitë ju thot edhe hapë gjamadonin. Komenti. Po, komenti pa cizec. Po, mirë është, mirë. Komenti pa cizec, pi u kujtoj ka këti djallit, se më të thonë drejten mu pak mujtohet, po jëndo inserte që më kujtohen shumë. Do detalje. Flamurin, detaj nume një, flamurit po. Të bon ka këtu ku në keku sëd, kanë qenë dy flamurit vjerën, i Jugoslavis edhe i Shqipëris. Po. Se atër u leo ke flamurin në po, shumë përdojnë. Po, po. Isa Balaj, i ngritur pej Skender Gjoci, tjetër kush nuk e digo, Skender Gjoci, në kom Gjoci, që i taku për para me ta, e kem bisedu këtë pun, pi ngritur pej Skender Gjoci, ka qenë pak si i zhvillume, ka ngrit pak Isan, edhe Isa Balaj i ka hjek ata flamuj. Këto nuk kontestohet, e pa diskutushme. E pa diskutushme. Isa Balaj. Po, Isa Balaj. Kështu që, aty për aty, kem thonë, dy flamujt marni pak, për para se ishtë qëllim më shku të gjimnozi, anena, me dy flamujt, me dëpërtu, se me dy flamujt mas në ngutë, si nështë ta, ishtë qëllim e bo sa ma shumë njerës. Po. Po, ku kërëmi dalë ma anena, në zivloka e ka këthuj, ka në po këtë pedin, nuk e lejoj me pastu, edhe kanë kap, e kanë thuj, edhe kanë gjyët. Flamurin Jugoslavë kanë gjyët tokë, edhe ke vazhdu me flamur kuqëzi anena. Kështu që kjo që Isa Balaj e din kret njerëzit, po. Sepse edhe prokurori Basanej, që i ka morë njerëzit këtë pytje, po. Isa Balaj, prokurori t'i raci unë e këmorë, e kemi telefonon. Osh denu Isa Balaj një vit e gjysë për atë kërë. Hajde, shkojmë me telefonon. Alo? Alo, përshëndetje, që mund të e prej? Përshëndetje! Ju lutëm, edhe një herë, se li pjake, kështë edhe një minut, atë gjajnë kërna shku të komunet e shkolla alajnët atje që na shpërndan, por edhe që vashkullë të jetë për punë të flamurit, une kam dhe gjuhë ma vojtë flamurin komtar, edhe pasi në kanë shpërnda, ashtë shtjelë me të Gjafer Zeqiraj Sudonice, që të është në zvitër. Mirë, falem njërët shumë! Edhe aty ne kanë shpërnda të gjithë. Une rastisht kam qëllu, kur kam deshë me i përshmi, në qenë ndër jem taku me dhajnë të imhasonit.
Edhe aty kemi hyrë në autobusën ku bashku prapë në demonstrus, na kanë zbrit policia speciale, ato të kanë marrë dëmë komandëri i policit, edhe kanë marrë një polic, që ka qenë i thëshin komandir i rrugë, neta, si sot dhe kujtaj. Edhe kjo është gjarja kriologia, edhe një fjallë në shkullë, për të gajnë, se edhe për punë të paro, se shkrua se në të një të në vrejtë, dhe patili ata e tinë, Kosova Republikë, unë i po për i shokë disa postime që përshkru njërë dje filion e ka shku s'kjo. Kosova Republikë e ka shku vlaje Masoni. Gjelqeria marte une në ndime në Svajt Dars edhe Sadikut. Gjithë jenë gjallë, edhe kurse zbëllu, mirë po tash po dali shumë autorë, në kështë më rëndësi, po njerëzit kanë punu në të edhe të njënë bëndu, në fund, i përshëndet shumë ata Mustafi që i ti, unë e njërë të shumë. Akë gjykim të akuzuarit Fadil Blakaj, Shefki Shatri, Hysnije Blakaj, Nazif Blakaj, Idris Blakaj dhe Ismail Ruguva. Qka këto? Jini dënu që këtë grupë? Që këtë grupë jemi dënu, pas një kohë e hetimeve... Këtë akuzën e pljot? Po, pas një kohë e hetimeve, disa mujshë, është formu, në kanë dënu në basë saj akuzë, që ta njerë që i përmene, unë Fadil Blakaj, Hysnije Blakaj, Nazif Blakaj, Ismail Rugova, Idris Blakaj, jemi denu në dikun mujnë shtator, më do këtë fadil. Në mujnë shtator jemi denu, është në fund aty, jemi denu për dhe për armisore, kundër arbitrisht për rrezikimin, për rrëzimin e rendit kushtetus të Jugoslavis. Po, kemi pak mesazhe, apo pas kemi telefonat, alo për shëndetje. Për shëndetje. Smail Dresha jam. Hajde Smail Dreshaj. Ju përshëndes, Musafir. Faleminderit. Edhe ty. Po, faleminderit. Një përmirësim qatit, ku tha flamujt në bankën ku është sot tjeku. Po. Nuk është ajo, ju ka përzikti, në? Përse flamujt jë marë në bankos. Atër bankosit. Po, bankos, po, po, dhe mirë, jo s'prish punë, po. Jo, prish punë, se ka dalim mes, ati ku a keku, atër ka se në shërbimi kontabilitetit, dërzaktu bankosit. Po. Bankosit, unë këmë qenë aty, dhe parafosit i parë që foli, më kujtu shumë njërë decizime e dhe qërshjen sireve të zërje. Unë e kom batazet këtu paravetit në 6 reshta, i kisha lezu, nëse shesh e tjetër, jo më në mërdo. Vecurno, vecurno. Për është që atërën e kom qenë shefi bankotit ekspozitorës. Po. Ka qenë një qire Atyrovic në komunë ka punu, edhe kur kom shku kërkjallë që gjithë, a i ka bo një ankes për posë tjere neve shqiptarën përgjësi, por mu në përgjësi që për të lezoj nëse përkëllon e krej Shqipë, por du më të analizu servis, por kërkoj falje. Ska lidhje? Ten. Vetëm këtë pjesën ku e kon fjallën për flamujt, sët në Kosovu, je ure tiskeno, në lagano, dhe se uoqi, praznisti, dërgani, praznika, zastave, postave, postrepodne. A në zavës, direktor bankosa, për mundë ka fjallën, i zhjë që ka je 1981 godinë, në redjo da se u qëtërtët, u e që progë maja, postave zastë u uluqu, në gjithim, progë datuma, pa që udojnë i shtasua su otoqër janë demonstracije. U isoku, i demonstranti që su janë i sepëli zërgjën e partijske i Republikë zastë sa njenim partit që më brisali obuqë që të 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 të. Dume të më që këngu më ka pa paspadita të rëzë në të, por da ka me vetë me bo për nëse ka parej është konë, ka shuë është me në gova, për që e të hojë që vjamurën, ka pa shku një soku, nuk ka se në soku, për kjo është e jule të që e fa, për dume të më nuk është mirë me njëzit, kusë ka qenë ose kusë ka qenë. Ato që ju ka qenë, mund pëjtojtë, në tomë, edhe shumë një qike blakare, së da ka u hitë,
atë kujtërës të qëtë, aja së Prishtinë është martume në decembër nga Bosës me të Fazishyrës, shumë një qike mirë, e në rekudushën, pra ndaj mund kujtërën atë të mësata të qëtë, pra që i këmë për tjelë në elementje që këmë qenë vrejnë në aty, vrejnë në bankos, e dhe më këmë pasë, pra ndaj dhe në vetëm këmë me të lusë, se shërbimi për të bëgjetë dhe bankos i kanë dalim. Kanë dalim, ju përshëndesë. Faleminderit, faleminderit shumë. Kush do më komentu tash? Të them të drejten, në këtë demonstrat nuk ka ndodhë asgjë spontane. Dihet që në atë periudhë kohore kanë vepru shumë organizata politike gjithandej Kosovës e lëvizjeve tjera shqiptare. Këto organizata politike do të thëtë kanë përhapur dhe kanë propaganduar padrejtësit që është të ju bo popullit shqiptar në regjimin Jugoslav. U thënë të në atë ku në shtypin ilegal që Slovenia është me përparuar 7 herë se Kosovë, Kroacia 5 herë me e përparuar se Kosovë, Serbia 4 herë me përparuar se Kosovë, Bosna e Hercegovina, 3 herë me përparuar se Kosova. Do të thotë, ishte një propagandë, një vërtet që shpalosi përmes shtypit ilegal të kohës. Do më thonë, në atë periudhë, para demonstratave të vitit 1989, shpërndashin nga dora në dorë, si që janë gazetat, ilegale të asaj kohë, Liria, Bashkimi, Lajmëtari i Liris, Zëri Kosovës, mandej librat Gjarpit e Gjakut, Hasan Prishtina, Shota dhe Azem Galica, Prisja e Kometve, Titistet, Vraje Tradhtin, Net Kosovare dhe shumë vepra tjera, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër e mobilizonin ndërgjegjen kombëtare në rrugën drejt qlirimit, por edhe bashkimit kombëtar. Prandaj, me plot bindje dhe me plot të drejt, se do të thotë kom qenë edhe vetë protagonisti asaj kohë, e di paraprakisht, është ditur paraprakisht, disa dit me parë, se do të ketë demonstrata në komunën e Istogut, pikërisht në Istog. Dhe nuk u thënte që do të ketë demonstrata, po thuaj që do të ketë dasëm. Dasëm. Kjo parull, do të thëtë, është shpërnda goj me guj. Po. Goj me guj. E di fare mirë që njerëz adhletar, do të thëtë, kanë leviz, kanë shku shtepi me shtepi, aty ku kanë pas besim. Delni të enjetin, do të ketë dasëm. Po, profesore, kemi edhe i telefonot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Bacizis, mirë më nxesti për juve, për shtafin. E ne veçan ti i përshëndes Musafert. Falenderit. Dhe ju dëshiroj një mirë se ardhje, e po sa qeresht përshëndes ty, që me në bërtit po na i fëton disa Musafert dhe po na i rekujton ponat e kaluara, dhe cilët popë me rënë sakrifikoj për sotën. Kur flasim për 30 prillin, ditën e demonstratave 40 vjetë mrapa, nuk mund që të mos ta përmendim sakrificën, guximin dhe trimrin e qerim muzlijaj, për ndryshe ish gjemprerësi i vetëm në komunën i Shtogut, i cili në atë ku i rrëthuar nga fëqin anemon nga serbet, u apa cilë dyrt të gjithë aty në demonstruzve dhe i pa strehuar dhe mbrojtë nga agresori serb e na e di me shfar agresori këm pas të bojnë. Me siguri profesor Qërimi dhe zotrit e din këtë. Po e pranojnë edhe këta, po e pohojnë me kry, po. E që ajo dit dhe ajo ku nuk, sepse unë e nuk ujë isha 15 vjeqari, isha nuk e shku në të folë dhe e kom parë me sytë e mi sakrificën
dhe guximin e qërimit. Nuk na tregova kush jeni ju? Unë jam Muhamet Mehmetukaj nga Ishtoku për ndryshën Lozani e taj edhe punoj. A shumë bukur, Muhamet. Mirë, Muhamet, faleminderit. I përshëndes juve, gjithë pjesëmarrësit asaj kohë dhe gjithë njerëzit që sakrifikuan për lirinë e sodit e në veçantik të treburra që ishin edhe organizator të aty në demonstratave të vitit të dhe. Faleminderit, Muhamet. Na nuk po e nëvojmë kontributin e kërkujt, jo. Po është e pa mojshme tashtë përfshihin gjithë. Po për këta janë dhamë edhe mundësin ka pak dhe gjusve, letë ne begatojnë pak. E, sepse? Parolot të cilat jenë brahoritur, anë këndë Kosovës, po. Por edhe në bërin, pra në Istog, Istog. Kryesisht kanë qenë Kosova Republikë, Trepqa po nën Beogradin dërtojnë. Do të thotë kjo ishte një padrejtësi ku përmes kësaj parole do të thotë shihej që Kosova është duke u shfrytëzuar nga Beogradi. Në anën tjetër ka pas edhe bashkim Bileve, edhe në këtë protestën e Istogut, këtu që është bën, bashkohuni, kush nuk bashkohet është tralltar. Kur të jemi të protesta e Istogut, duhet me tregu që faktikisht policia si duket atit ka qenë e zënë në befasi, nuk ka pas shumë forca policore. Me gjithat, të më thonë, agresiviteti i forcave policore ka qenë shumë i madhë. Brutaliteti. Ka pas rrahje, ka pas hudhjet gaz silsit, ka pas të shtena edhe me revolje, edhe me automatik. Ajo dihet. Kështu që do më thonë, ajo ka ndodhë si ka ndodhë. Protesta ka qenë madhështore, tash për numër është pak vështirë të thotë saktësisht sa ka qenë numri, por mbi 1000 pjesëmarrës besën kanë qenë në atë protest dhe ka qenë, do më thonë, një madhështi, sepse kur regjimi Jugoslav i asaj kohë proklamante se e shtypem nacionalizmin dhe irredentizmin shqiptar, e shtypem separatizmin shqiptar, faktikisht mas një muj, do më thonë, ndodhe një protest, një demonstrat që as kush nuk e kishte pritur, të thotë që edhe vetë struktura politike të asaj kohë i zuri në befasi. Por, natyrisht, ardhja e policisë, tre autobus me njësi speciale të federatës, të pajisën me armatimin ma modern dhe helikopteri që patrullon të për Sipri, por që lëshon të edhe bëmbulla gazi, por edhe shtente nga helikopteri, dhe më thanë, ka ba që shumë kush edhe të rahat, edhe të plagosit, edhe të po. Unë këtu do t'i përmendi disa personalitete që një farë mënyre kanë ndiku si katalizator për me ardhë deri të kjo gjendje, që kanë qenë të aktivizuar politik. Në për organizata. A dhe kalujmë të telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kryetari Shoqërat Historian Vladi Hatri, Istog. Isuf Movraj, i përshëndet të gjithë panishtit. Isuf Movraj. Një herë të i përgëzaj ju për një program jashtë dokumentës të rëndësishëm historik që ka ndohet të 20 viteve. Ku tri për treja e kompitor shqiptaj dullin për banë falendave, kuaves, dhe kërkuën e ta që ne amurëm në konferencën në Bujanit 23-24. Një përshëndetje dhe qanë, shkonë për qërim në regjën, që të planishtit, qërimin i sëmi ishte jena të mua, që të rëmërbitë të rështë një pila në kopë të tarin e dorë, dhe që... Dëgjoj një, më rëndësi është... Në jetën shëshore politike, që Kosova të jetë e virë, të jetë e pavarur dhe të dërëzi bashkim të mëtarë. Në të rastit, të përshëmbet të ndjerit, më zhëmë dhëtët,
Profesor, falemderit shumë. Kthehemi aty ku mbetem çerim. Deshta, deshta ti përmendi një pjesë të mirë të ardhëtarëve nga komuna e jonë, të cilët kanë dhënë një kontribut të madh për ndërgjegjësimin kombëtar dhe për avancimin e çështjes kombëtare në përgjithësi. Do të thotë, ndërta do të përmendja edhe si të burgosën politik, Kosovë Regj Balaj, Gjafer Shatri, Qazim Zekaj, Kadri Regjaj, Nezer Myrtaj, Sefer Muzlijaj, Nazif Blakaj, Fadil Blakaj, Shefki Shatri, Nezer Mehmetaj, Isa Bajraj, Jashar Alijaj, Sali Kabashi, Janus Januzaj, Gjevat Zekaj, Dzunqetaj, Muharrem Blakaj, Ismet Avdylej, Gjemail Blakaj, Ivrar Mburg, për mes tërturave, Zenel Regjaj, Ahmet Regjaj, dhe grupi ilegal prej 9 veprimtarësh në vrell të cilet, dhe më thonë, në kauzën për liri e bashkim kombëtar që ndenua në atë ko. Do të përmend, po ashtu, me meritorit që ju prin këtyre protestave, dhe më thonë, të 30 prillit, dhe të thëtë janë pa dyshim kontributin ma madhor për përbalje, daljen mbal të demonstratave, po më duket sëtë për isho vajzat e blakajve me grushta për pjetë të veshura në robe komtare, me grushtat për pjetë të brohorit Kosova Republik, bashkohoni. E ndërto do të përmendja Hysnie Blaken, Shyhrete Blakaj, Aferdita Blakaj, Aida Blakaj, të gjitha nga fshati Kovrag. Po ashtu, në atë mjedis, do të përmendja Remzie Haxhiaj nga Rakushi, Sabrie Alijaj, motra Skender Alis, po tani e ndjerë, do të thotë që kanë qëndru stoikisht në balë të protestes, dhe të tjerët duke i parë femrat që qëndronin aqë stoikisht, do të thotë, u motivojshin që ti bashkan gjitheshin ati uragoni të fuqishëm të demonstrimit. Po ashtu, me këtë rast, do të përmendja edhe disa, do të thotë, kontribuës, që kanë kontribu shumë, dhe faktikisht edhe kanë pagu tagrin me dënim për këtë organizim të kësaj demonstrate, e ndërta duhet të përmendim Hysnie Blakaj, e cila dënohet me 3 vjet burgim. Nazif Blakaj, 1 vit e gjysmë. Fadil Blakaj, 5 vjet. Shefki Shatri, 5 vjet burg. Ndërsa, me dënime më të vogla, me ka 2 muaj ditë, janë dënuar Fahri Blakaj, Ramiz Beligu, Adem Gjuci, Bashkim Blakaj, Skender Gjuci,
Avdullah Balej, Rifat Sadikej, Gani Dervishej, Sylmak Sutej, Fatmir Idrizej, Suleiman Gjuci, Sef Leoni Gjuci, Misin Gjuci, Rami Mer, Gjem Imer Shala, Mehmet Selmanaj, e të tjera, e tjera, në gjatë këtoj. Është bukur e pa mundur, do më thonë mi përfshi. Do të thotë, se cili pjesëmarrës e ka kontributin e ti madhor, vetëm si pjesëmarrës në atë demonstratë, por edhe të tjera. Me këtë rast, duhet përmendur, gjithsesi edhe si solidarizues me nxënësit e tyre në këtë demonstratë ishin edhe profesorët Smail Rugova, gjithsesi Idriz Blakaj, Qazim Hakaj, është kjo kuqi e... Po ja harrojeni. Po, qika me kuqit, po? Mire kuqi. Mire kuqi. E të tjera. E sa dreshaj, po. Ndërsa, do të thotë, pasoja në plagë kanë marrë edhe persona si pjesëmarrës. Me sa dim ne, do më thanë, në këtë protest me plumba, është plagosur Kumrije Ferizaj, është plagos nga të shtena nga helikopteri, është plagosur Morat Arifaj nga Mozhevina, i cili plaga më voni është shndru në kancer edhe pri plagës ka vdekur. Po ashtu në këtë demonstrat është plagosur edhe Sabrije Alijaj, por natyrisht me siguri ka edhe të tjerë që kanë marrë plag, jo ndoshta nga plumi, po plag nga rrahjet dhe goditjet që kanë përjetuar nga falangat serbe. Do më thonë, ajo ditë ka qenë një të merë i vërtet, për arsye se hegemonizmi serb, në atë kohë që e kontrollonte pothuajse gjithë federatën Jugosllave, do të thëtë pas një muaj, kur kishte mendu që me separatizem e nacionalizem, mori fund, i shpërtheu dhe e shfriu gjithë mlefin shovinist, të më thanë, mbi pjesëmarrësit e istogut. Pas taj dihet që ka ndodhur pas asaj demonstrate, e kujtoj në shtepinë time, se kanë marrë pjesë shumë kushëret mija të, edhe erdhen të shtepia jonë, edhe tash se cili në një farë mënyre përpi që i të lavdroj, bona ata. Baba im po ju thët, ju tha si një kanë në demonstratë fare. Jo, që si mi kanë, jemi kanë, ju tha nuk jeni kanë në demonstratë. Tha edhe prej këti momentit, as kush mës të përmen që ka qenë demonstratë. Se tash pikërisht prej këti momenti, fillën, dhe më thonë, identifikimi i personave për mi burgos, mi arrestua. E kemë dhe i telefonot. Alo, për shëndetje? Alo? Iku, shëfke, sa kemë majtë burg? Iku, ma... Ja kalon mikrofonin. Kalon mikrofonin, kemë majtë 3 vjetë e gjysë burg, basë zesë. Prej 5-ve? Prej 5-ve, 3, sepse në atë ko Jugoslavia e shdo vjetë ka një... Po, bëjke ka i falje? Ja, ka një kryetaru, drajke edhe në vitin 83, Sergej Krajge i Slovenis u zhjetë kryetari Jugoslavis, edhe kretë burgoshtit, atë qëtatë Slovenis, apo kretë nuk më kujtohet, e neve mu ma kanë hek një vitë burgë, 6 mujë mi ka hek burgu, edhe kështu që 3 vjetë gjysi kom efektiv të majtë në burgë. Edhe në gjopë, më interesën me qenë se ju rasisht ishte ditë tregu, ditë ejte, cila ishte përgjigja shtetarëve të thjeshtë kështu. Po, ka qenë se, po, shumë ju kanë bashkanëzitë demonstratave edhe fshatartë edhe qytetë, do të është shumë problem mi përmenë krejtë njerëzit, se s'po kujtojnë, se bile më kujtojnë do djelë të mamëra e të stradronë, djelë të gjatë ka 2 metra, kur s'pihisi, me ka poshë të bardhë i konë kry, nuk e dija jetojnë të atë, dikush ka honë që jenë në Amerikë, do të mavrezve të stradronë, do djelë të gjatë, ka 2 metra, e me ka poshë të bardhë, atë që e rritëshin motivimin, po ka pas shumë, bëthot këtë gjëmë prejërsin, e përmeni para e ju.
ka pas shumë, do thot, ka mos, tu o konë edhe ky sahit. Sahit shporet zhina. Sahit shporet, shporet zhina, po. Sahit, do thot, po edhe tregut ka pas shumë njerë si ju kanë bashkan gjitë. Do thot, nuk mu imi majt men, me em në asishe, po ka pas numër shumë të malë demonstrus. Sahit shporet të thunë, ka shpërndohë shifë, aso shumë frahekure. Po, për fund në mesajsh, për këtë kategori të dhe të nites, a është punu ish për këtë kategori, se jënë pak ma e veçant, a është bo për këta njerëz, a është shkru për këta njerëz, a është bunaj dokumentar për këta njerëz, apo jënë mbet këto vesh nuk shumë jen, me fatit. Nuk është bo bashkë. A jënë trajtu mirë, ja, po më nuk interesant. Nuk jënë trajtu bashkë sa duhet, nuk jënë trajtu mirë, nuk jënë trajtu bashkë sa duhet, është qitë në arresh, do një stok, bile se dija se e që ka pas diçka një tubim që është duhet, apo një... Për 30 vjetorin. Për 30 vjetorin të kemi qenë me 30 vjetorin, bravo. Edhe të shkrume ka shumë pak, që bile pare një djallë që të u që ditë, tha, që është ka pas një stok demonstrata, një djallë që i ka është tash 22 vjetë, 23 vjetë. Qashtu. A vëdo, u bëjë fasu që është ashtë, për t'i batë që ke këj fakultetin, a ke ledzu, tha, jo është pas në një. A ka shëqat ke gjeneratë vetën? Shëqat atë burgosërve politikë, më duke është? Në këtë Kosovë, në nivellë të Kosovës, po, është shëqat. Kalion të Fadili. Fadil? Është në nivellë të Kosovës, shëqat atë burgosërve politikë, edhe është në nivellë të komunave, gjitha komunave të Kosovës, kemë edhe shëqat atë Mirë po, shumë pak funksionan se ashtu jenë kryu të gjitha rrëthonët, nuk kemi zyre të veçante, kemë pas një zyre, na është marrë ajo zyre, kemë pas një kompjuter, disa materiale i grumbulleshim, po një farë mënyrë po thuj se është shumë, nuk funksionan. Shumë keq. Edhe kërkesat prej shoqatës qendrore në Prishtinë atje, nuk ka asë një komunikim, asë një diçka rrisi në aktivitet me shoqatën tonë, kështu që jemi mirë pasiv. Profesor, një dy fjali për fund, që e keni parasysh që 24 minuta e kemi të i kalu kufinin e regullë. Deshta me shtu që pas demonstratave të vitit 81, që në një farë mënyrë u qytë edhe pranvera e madhe e Kosovës, në atë periud kohore, do të të vazhdo një represion i egër. Filojnë bastisjet, arrestimet, burgosjet, denimet, drakonjane. Si pas shënimeve që kom ledzu, dikun me ndot rrëth 790.000 njërës që kanë kalu gjatë viteve të 90 në përdurte, u dëbëste, asaj kohë. Këta njerëz, për mendimin tim, janë pararoja e lirisë Kosovës, janë ata të cilët me punën dhe aktivitetin e tyre, këti populli ja kanë ndrequ rrugën e së vërtetës për liri e pavarësi të Kosovës, janë pararoja e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe për mendimin tim, shteti ynë do duhet të kishte konsideratën më të lartë për këta njerëz të cilët sakrifikuan jetet e tyre, ardhmerinë e tyre, rininë e tyre që Kosova të jetë sot e lirë dhe pa e pavarur. Deri sa regjiat në përgjith këngën e Fatime Sokolit, moj Kosovë, moj lule kuqe, po i rrit djemë në pluma lufte, që ta dëgjojmë këtë këngë, unë po du me i falenderu mësafil shumë, Fadil Blakën, profesor Qerim Regjen edhe Shefki Shatrin, që pranut të përgjigjeni, po nëse ki më shtu dishka, lirisht. Veç kam një apel mi bo popullit Kosovës, shqiptar, punani për popull, punani për atë dhe, mës punani për gjepa, mës e vjetë në shtetin i juj. Stash e prishe. E prishe, a? Edhe, du me ju falenderu që dhatë sa do pak kontribut, edhe pse jenë pyetje 20 vite, edhe nuk mund të kujtohen gjitha të apeshe,
bon ka pak mi bon, pak nër bon, kë person, kë person, jo ishte kë që hoqë flamurin, jo kë, prandaj duhet punuot në këtë drejtim, që bile sa do pak të ndryshojmë këtë demonstrat të 81-ës të 30 prillit në Ishtog, që më të vërtet ishte një nga demonstratat gatit për poshtë asaj në Prishtinë, ishte një ndër demonstratat më të fuqishme në Kosovë, për poshtë asaj në Prishtinë që ishte. Këngën e kemi të gatshme, na këtu nuk po i vejmë pik, kemi plot mesazhe, po e pa mundshme që t'i lexojmë të gjitha, me një kërkim falje, hajde na një vës, po kur po hinë të një. Hitë se prishi, shumë mirë tha Haxhi Fadil, respekt për ty edhe për babën tem, Arjona Shatri, po thëtë. Jo, unë e thashe prishi në atë kontestin pozitiv, se është e pa mojsh me vallohin, mare Fadil, fatkecisht, sali, blaka i përshëndetje, unë ju të reguva që ju jeni mbështil në flamurin komtar, këte informate kom pas une, ju përshëndes shumë, po thot sali, blaka i. Nejse, këtu tash jenë përqerim se di unë nga Shushica me sa di une, i ka pas kontribu duke i strehuar protestusit falimderit Arsim Sedragaj. Kanë kontribu tonë, Arsim, Gjafer Zesira, ju lutëm për ma lexoni i këte mesash. Ku me gjithë Gjafer Zesiraj? Po, pse s'po e përmeni Gjafer Zesirajn, ku prej fillimit e dej në fund ka qëndru në balë të parë me gjithë këta që i përmendet? Është të vërtet. Po në panënësim i përmend gjithë, po në pështojnë. Po, Gjafirin e përmend. Kem përmend Gjafirin, po se di. Është pa mundëm i përmend gjithë. Po. Po, bre. Është pa mundëshme. Mirë, moj Kosovë, moj Lule Kuqe, Fatime Sokulli, e që në format ndryshme edhe Shqipëria nuk ne ka hek dorën. Në ka shty. Po, nuk e dija jemi në transmitim. Jemi në transmitim, po jemi halon transmitim. Po, sa qërësht. Po, mikrofonin, po. Po, sa qërësht, i kujtoj në atë ko komentet që shkruashin në zërin e popullit dhe jipeshin në radio-televizionin shqiptar të asaj kohë, do të thotë kanë qenë aqë të fuqishme, aqë motivuese për popullin ton kënej të robnum sa nuk bënd tjetër. Mandej djetë edhe pash dikush mund të mamer edhe pat keq, po djetë në atë kohë edhe një fjalim jenë Enver Hoxhës që është mbajtur për këto demonstrata, kur thot që se Jugoslavia po e vret, thot lulin më të mirë të Kosovës, do më thonë është pikërisht për demonstruest që kishin marrë flamurin e liris edhe protestonin e për Kosovë. Gjithandej, do të thot kemi pasur jo vetëm për krahje nga Shqipëria, nën, që në fundë funit edhe i ka taku, po normal, po normalisht, ka kry punën e vetë, edhe kretë shtypi për parimtar, bëtëror, i asaj kohë, do të thëtë kanë dhanë informata të detajume për ngjarjet që kanë ndodhë në Kosovë, sepse ne, si Kosovë, kemi qenë shumë të cenzurum në atë kohë. Po. Përshëndetje Bacize, që për flamur nuk e di kush e ka zbrit, sepse ju thashe dhe me heret, është e vërtet se Isa Balaj dhe shumë të rinjë Balaj kanë morë pjesë edhe disa djemë Mehmetaj. Ka dhe shumë të tjerë që s'me kujtohen, por mos të hynë në hak, sepse janë të shumë t'ju falemdejt, përshëndetje për gjithë edhe në herë në plëtsimin e ti Sali Blakaj. Dhe diçka për fond, se faktikisht, se cili prej atyre 1.000 ose 1.500, se nuk mund të adim sot numrin e sakt tyre, se cili prej tyre sot për të ishin në vend ton këto, kishin me botë njëtin gjanë. Unë për veti, edhe në mend këtyne shokve të mi, bashkë pjesëmarrës, do të thotë ju kërkoj falje të gjitha atyre që nuk kemi arritur t'i përmendim emrat e tyre, se është
e pamundshme. Është e pamundshme dhe është një kohë bukurë gjatë. Po. Mos harrojmë edhe një herë me falënderu me Gafrutin, Ermolin, që është për kujdes, ne e përkujtoj këtë përvjetor të 40 të demonstratave të 80-nitës në një tur të shumë të mirë. Faleminderit shumë Ermal. Faleminderit juve. Faleminderit shumë. Po. Edhe faleminderit këtyre qindra dëgjuesve që edhe pse zgjatëm për një orë emisionin, nuk u ndan nga ne po na shoqëruan gjithë kohën, por ne kërkim falje për ata që smundëm edhe të inkuadrojmë, edhe ne kërkim falje për ata që smundëm t'ja u lexojmë mesazhet. Na këtu nuk po ja vën pik, ne mund të organizojmë dhe debate të tjera, mund të organizojmë edhe emisione të tjera, mund të organizojmë dhe trujeza të tjera dhe do të ishte mirë të bëhej kjo, kjo pavarësisht nëse na përkrah kush apo jo, spaku nuk mundet më na nal kush. Nëse nuk na përkrahin, më na nal nuk mundet, edhe do t'i nxjerrim në pa në sipërfaqe edhe shumë e shumë ngjarje dhe personalitetet e tjera pa dyshim që kanë qenë të përfshirë në këto demonstrata. Miru pafshim dhe miru takofshim nesër prej orës 9 të juve, faleminderit shumë.